Dhe do të flasim tani për inceneratorët me zotin Enkelej Dalibeaj, ish deputeti Partisë Demokratike. Zoti Alibeaj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Juli. Në fakt, ka qenë një smathurje, nëse e kujtoni edhe ju, që ka depozituar e para një kallëzim në prokurorinë e posaçme përsa i përket çështjes inceneratorëve. Madje në muajin gusht u përfol edhe që kjo prokurori e posaçme nisi hetimet dhe me këtë çështje do të merrej edhe prokurori Dritan Prençi. Madje po mblidhte dokumentacionin, por që atëherë nuk është dëgjuar asgjë përsa i përket çështjes inceneratorëve. Ndërkohë ju keni dorëzuar së fundi një sër kallëzimesh përsa i përket inceneratorëve. Keni besim se prokuroria e posaçme antikorrupsion do të zbulojë të vërtetën përsa i përket kësaj mega afere, siç po quhet në opinionin publik? Po, e kam dëgjuar faktin që Nisma Thurje ka depozituar një kallëzim kohën parë, për cilën, siç dhe juve e thatë, nuk është se ka asnjë lloj informacioni, qoftë edhe minimal. Keni vënë re që për shumë çështje të tjera, më me pak sensibilitet publik, dalin jo vetëm informacione nga prokuroria, por dalin madje edhe akte hetimore. Ndaluar nga ligji, në fakt, po gazetaria investigative apo kanalet të tjera bëjnë të mundur për të kuptuar se deri në çfarë është avancuar një hetim i caktuar. Ndërkohë, për këtë çështje që juve that, ka zero informacion. Ne kemi çuar tre. Në këto tre ditë, tre kallëzime penale për këtë çështje që ndoshta është për nga dimensionet, për nga masa financiare e korrupsionit, është ndoshta nga më të mëdhajat e kësaj qeveria. Në numër i ka të shumta, por kjo është ajo e cila jo vetëm deri më tash, por dhe në të ardhmen, premton që të zhvase, të vazhdoj të zhvase paratë e shqiptarëve, inceneratorit Tiranës është 30 vjeçarë. Më pyetët, a kemi besim apo jo? Qëndrimin që ne kemi mbajtur lidhur me sistemin e drejtësisë të tërë, e kemi bërë të qartë. Një sistem drejtësie i cili qartësisht mund të them tani, pasin lloj droje, pasin lloj skrupuli, që është i kapur. Që është qartësisht i kapur nga pushteti. I kemi thënë në fakt që në momentet më të para, ku ravizua arkitektura e reformës në drejtësi, që vazhdoj më pas edhe me mënyrën se u bën ligjet, e që vazhdoj edhe me këmbanën e madhe të alarmin që vetë Komisioni Venecias në e tha këtu e 4 vite të shkuara. Vetëm për njërin institucion, për spaku, ne si opozit, si Partitë Demokratike, kemi qenë të gatshëm edhe pa u bërë më parë, pa u bërë reforma në drejtësi që ishim të gatshëm të jepnin kontributin tonë dhe të ngrije një orë më parë. Dhe sot që më pyet nëse a jemi apo jo besim plot, unë ta them jo, Juli. Po përse po e bëni kallëzimet atëherë? Ja, të ta them. Ta them jo njërë dhe përse po e bëjmë. Ta them jo për faktin sepse ky është një nga të para teste, po jo i pari në fakt. Testi i par i vërtet ishte korrupsioni elektoral, dosja 184, 339, të cilat ishin në prokurinë Dibrës dhe të Krujës, erdhen pranë spakut, dhe në mënyrë të çuditshme spaku hoqi dorë dhe i ktheu përsëri në prokuritë e mbarshme, që do të thotë është një lëvizje e cila tregon qartësisht vullnetin apo pamundësinë apo faktin që është i kapur prej fytit politikisht për të mos vepruar. Dhe kjo është një tjetër test i madh me impakt të madh publik. Dhe me të drejtë ju më pyesni se pse ne vazhdojmë të çojmë. Dhe do të vazhdojmë në fakt edhe të ardhmen për çfarë do lloj skandali tjetër që do të dalë deri këto 6 muaj deri në 25 prill. Për një arsye të thjeshtë. Sepse ndoshta edhe jemi të bindur për faktin që spaku do të veprojë sepse po krijohet gjithmonë më tepër bindja që është i kapur, por se siç thon latinët, la carta canta. Ne do duhet të çojmë. Dhe besoj kjo do të ishte rruga më e mirë institucionale dhe si kulturë politike që opozita, po jo vetëm opozita, por çdo fluks tjetër publik do duhet që përveç deklaratave publike të ketë në kulturën e vetë edhe drejtimin drejt rrugës institucionale, dhe rruga institucionale në këtë rast është sistemi drejtësisë, dhe në mos sot, nesër, dhe kjo nesër është shumë afër, këto letra do të jenë dhe janë të depozituar në SPAK dhe aty pastaj do të marrin përgjegjësi kushdo i cili nuk vepron.
mund t'i zërë dhe pluri. Letargjia mund edhe ta kap spakun. Por do të vijë një moment, dhe një moment shumë afër, ku përsëri këto letra do të merren, sepse plaçka e vjedhur, Juli, do duhet t'i kthehet të Zotit. Dhe ai që ka shkelur ligjin, do duhet t'i nështrohet drejtësisë. Dhe për një arsye tjetër të fundit, po pse të mos ta testojmë? Unë e thash në fillim që ne jemi skeptik që në fillim. Por është mirë që ne ta eksplorojmë, ta testojmë spakun për aftësinë që ka, për imunitetin që ka, për pse jo dhe trumbetimin e madh, mbështetjen e madhe qoftë ndërkombëtare të drejtësisë së re. Po është duke punuar në fakt, është askujt për të mos i lënë askujt alibi nesër që ton. Po ju pse nuk i shkuat rrugës drejtësisë? Ja pra i shkuam. Është duke punuar në fakt prokuroria posaçme. Ditët e fundit kemi parë arrestime, flet aresti në fakt për njerëz të cilët janë arrati, si shefja e kabinetit drejtorit OSHE zoti Ardian Çela. Po punon apo jo? Dhe kjo është një dosje e rëndësishme. Okej, unë nuk do doja që të vazhdoja me idenë e paragjykimit. Po të bëj një analizë fare të thjeshtë, këtë mund ta bëj kushdo edhe nga telespektatorët që na shohin. Okej, shumë mirë. Dakor, po e shohim gotën gjysëm plot. Shumë mirë që po punon spaku lidhur me skandalin e prokurimit në OSHE. Po pse nuk i dedikohet i njëjti standard trajtimi edhe këtyre kallëzimeve penale që kemi ne? E bën tre tashmë. Shuma totale të cilve shkon në 500 milion euro. Deri më sot që flasim, janë jo pak po 70 milion euro që faktikisht kanë ikur nga xhepat e shqiptarëve dhe kanë shkuar në xhepat e hajdutëve. Shumë mirë që kanë punuar për çështjen e OSHE-s dhe ja, se sa forcë ka drejtësia dhe ka ligji. Ai që akuzohet si i pandehur ka çarferrën. Po pse të mos bëj të njëjtën gjë edhe me këto? Çfarë i pengon të shkojnë të mbledhin letrat në Ministrinë e Mjedisit, në Kryeministri, në Bashkinë e Tiranës, në Bashkinë e Fierit, Elbasanit, në qendrën e regjistrimit të biznesit? Gjë fare e thjeshtë, elementare. E pra, kjo ishte të parit gjysma plot e gotës. Po në fakt, me që masole si shembull këtë të OSHE-s. Si thatë ju, njeri ju me i rëndësishëm aty ishte shefi i kabinetit i akuzuar për spakut? Jo, është shpallur në kërkim, unë nuk thash që ishte njeri ju me i rëndësishëm. Atëherë, termi juridik që thonë i shpallur në kërkim, do të thotë, konsiderohet si një prej të pandehurve të mundshëm. Por unë mund t'ju them me bindjen plot dhe kem besoj që kushdo e di nga shqiptarët që shefi i kabinetit i një drejtuesi të një institucioni të lartë, siç është edhe drejtori i OSHE-s, realisht në terma ligjor, çelësat e kashtës ka. Sepse çelësat real, vulën reale e ka drejtori i OSHE-s. Okej. Do të thotë në qoftë se është i pandehur shefi i kabinetit, drejtori është po në tavë. Ky lloj diskriminimi që atë që është vërtet peshku i madh e Lëmënjan dhe disa fakir po i quaj i kap ose i ndjek me gur në tras kur thon ky është një lloj diskriminimi që tregon të fuqishmit nuk i nënshtrohen dot ligjit. Dua të citoj tani zotin Basha, të lutem. Edhe ky është testi i vërtet i spakut. Nëse ka dhëmb, ky qeni i rojes së parave publike dhe të ligjit për të kafshuar të fuqishmit, ky është testi. Okej, dua të citoj zotin Basha, i cili tha, sot, në Malt, a në Qipro, në Singapore, a në Hong Kong, me ligjin që kemi propozuar, u a gjejmë parat, u a sekuestrojmë, konfiskojmë dhe u a kthejmë shqiptarve, ka thënë sot kryetari i Partisë Demokratike. Madje burime brenda të djathtës, bëhet fjalë që Partia Demokratike ka të dhëna edhe për kompanitë offshore, ku mund të jenë depozituar parat. Ju keni informacion për sa i përket kësaj gjeje dhe mund të ndani atë me ne? Ta konfirmoj, por kaq. E konfirmoni pra, që ju keni informacion. Sigurisht. Dhe pa kaq për momentin. Ajo që mund t'ju them unë më tepër se sa kaq, është atë çfarë zoti Basha ka thënë, mund t'ua them paksa edhe me terma teknik, se si mund të bëhet. Se absolutisht është detyra jon edhe si shërbim ndaj publikut, edhe si shërbim ndaj shtetit, edhe si shërbim ndaj misionit të opozitës është që të denoncojmë
të grumbullojmë fakte, të analizojmë ato dhe në momentin që çështjet janë juridikisht të pjekura, ti depozitojmë në SPAK. Kjo është njëra anë e medaljes, ndoshta ana më e rëndë e medaljes. Por në fakt një gjë tjetër është më e rëndësishme. Çdo të bëhet në vonë. Ç'bëhet me zgjidhjen? Ç'bëhet me plaçkën e vjedhur? Një dhe së dyti. Ç'bëhet me ata të cilët kanë shkelur ligjin dhe kanë mbushur xhepat sot? Nuk kanë përtikëzuar paratë në fakt, po sot janë duke mbushur xhepat. Dhe instrumenti që ne kemi zgjedhur, kemi bërë tashmë që prej 2 vitesh e kemi bërë publik, është një instrument shumë i thjeshtë. Instrumenti i cili njihet në gjuhën publike dhe popullore sot si ligji antimafia, që është fare i thjeshtë. Sentenca ndiq paran përfshihet dhe është e zhdërvjellësuar në terma ligjor në këtë ligj antimafia. Që do të thotë Juli kaq thjesht. Çdo zyrtar shtetëror, nga ata të cilët ne kemi kallëzuar sot, po që kemi në kallëzimet tona, duhet të filluar nga kryeministri, ministri i ekonomisë, ministri i financave, ai i mjedisit, infrastrukturës dhe energjisë. Dhe këta prestanomet Klodian Mërtirje, Klodian Zotoje, Stella Gugalja. Po këta zyrtarët shtetëror do kenë detyrimin të justifikojnë së pari lishmërinë e veprimeve tyre. Do të thotë, sa të lishme i ka veprimet e veta Edi Rama kur në një ditë të vetme jep 9 vendime për incineratorin e Elbasanit. Me 9 vendime. Sa të lishme i ka vendimet e veta ministri i mjedisit apo ministri i ekonomisë, të cilët pranojnë të japin inceneratorin e Elbasanit një vajzë të re pas një lloj eksperiencë, apo atij të firit të japin një personi që s'kishte kurse si eksperiencë pagar. Zoti Alibeja, unë nuk kam më kohë në fakt. Kjo dhe që ta mbyll. Për ta mbyllur, po doja edhe unë në fakt një fjalë të fundit. Që do të thot, që do të thot, që në momentin që nuk arrin të justifikojnë lishmërinë e veprimeve tyre, kontratat janë të palishme, dhe paraja kthehet tek i Zoti. Si, me atë që ju e that pak më parë, me faktin që dihet se ku janë të vendosura, të depozituara aparat nga njëra anë, dhe së dyti ta them edhe këtë gjën, që përveç marrëveshjeve të natyrës civile, të cilat do të bëjnë të mundur rikuperimin e parave të vjedhura në vendet offshore apo në banka të cilat të tilla, siç ju thotë, do të lidhin edhe marrëveshje të tjera për ekstradimin, Juli. Pra ato vendet të cilat nuk kemi lidhur ende, dhe ju kuptoni çfarë do të thotë. Edhe një fjali të fundit, kur do t'i bëni publike këto informacione që ka Partia Demokratike për sa i përket depozitimit të parave në destinacionet? Në kohën e dur, në kohën e dur. Okay. Së pari, si thash pak më parë, të presim nëse do të ketë edhe në një lëvizje nga SPAK-u. Ne jemi të gatshëm ta ndihmojmë, siç e bëmë edhe sot, ta ndihmojmë që të vras frikën, të nxjerrë dhëmb, të zbatoj ligjin dhe të vendos të gjithë paullët prapa hekurave. Faleminderit zoti Alibeja për intervistën që zhvilluat. Faleminderit për mundësinë që më dhe. Faleminderit. Pas pak në këtë edicion informativ do të